Ky është një prej kanaleve të ujrave të larta në Kurbin, që si pas banorve nuk është pastruar kur. Kanali i ujrave të larta nuk është pastruar tash 30 vjetë, nuk është qurë në kuotën e caktuar. Në të gjithë gjatësin e ti, është imbushur me mbetje urbane dhe në disa vende është i blokuar. Ndaj, her pas here, ujra dalin prej aty e përmbysin lagje numër 6 të qytetit. Për çdo vit ka 3 herë në vit mrena shtëpisë time dhe mrena gjithë shtëpive ty në banorve, futet ujti mrena. Këta banor, 2 herë janë përmbytur vetëm këtë vjesht, ndërsa thonë se jetojnë me frikën e përmbytjeve. Ndaj të enjten, zbritën në proteste dhe kërkuan ndërhyrje. Sa herë vrejtohet, vrantohet, ne jemi nangë, jemi depresion, ka rrezik me shkallu njerëzit nga ky fenomen. Për mua ki nuk është bordi kullit, por është bordi përmbytjeve. Deshat nuk bëhen pastrimin. Banorët e Kurbinit kërkojnë që ndërhyrja të jetë plot dhe shpejt, pa nisur shirat e dimrit, të cilët gjithmonë shkaktojnë përmbytje në këtë zonë.